I lindur në Andaluzi, një politikan i lartë në Spanjë i viteve 1900, por një shërbëtor i Shqipërisë me të cilën e lidhte vetëm mbiemri. Përmes një ekspozite të çelur në Muzeun Historik të Shkodrës, u prezantua historia pak e njohur e Don Juan Pedro Aladro Castriota, i njohur ndryshe si Don Gjin Castrioti. Përmes disa dokumenteve të publikuara për herë të parë, prezantohet jeta dhe veprimtaria e tij pro-shqiptare, pavarësisht se Don Gjini ishte lindur jashtë Shqipërisë, por mbante një mbiemër të madh. Në historinë e Spanjës ai ka qenë politikan, ka qenë edhe një diplomat mjaft i spikatur, ndërkohë që në historiografinë e Shqipërisë ai u fut me të dy këmbët në fillim të viteve 1900. Ka kontribuar në shumë projekte kulturore dhe artistike të shqiptarëve, të gjitha me synimin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Një kontribut tjetër mjaft i rëndësishëm ka qenë edhe propagandimi i çështjes shqiptare në nivel ndërkombëtar. Diplomati spanjoll ka mbështetur dhe financuar edhe intelektualët shqiptar në shkrimet e tyre gjatë pushtimit osman, si Dom Nocnikën, Faik Konicën, Jeronim Deradën dhe Luiç Gurakuqin, i cili ishte edhe sekretari i tij për një periudhë kohore. Qeveria Perandorisë Osmane, veziri i madh i dërgoi një notë proteste në mënyrë që mbretëria e Spanjës të shuante këtë veprimtari të një shtetësi të saj spanjoll që po shkaktonte trazim në rrallët e shtetasve osman në Shqipëri, sepse shqiptarët aso kohë ishin shtetas të Perandorisë Osmane në termë juridik. Ekspozita do të qëndrojë e hapur deri më datën 20 mars.